Përshëndetje Shqipe, shpresoj që je mirë. U riktheva në Zvicër, mas një pushimi të shkurt në Kosovë ku kam kalu shumë mirë. U të që kam e konë pa lidhje për shkak të virusit, amo kam kalu edhe ma mirë se në pushimet tjera për shkak se ka pas shumë pak njerëz rrugëve. Zakonisht ju e dini qytetet mushën me kera të Zvicrës, Gjermanisë e tjerë. E në këtë verë pra u konë shumë qetë, mujshë me qarkullu shumë letë në qytete, shumë ka pëlqy. Nejse njerëz tash që tregoj se çka kam bën këtë pushim, që ka fillu me 8 gusht pra, se me 7 gusht e krejva ushtrin, të nesrit mëngjes direkt që më nis për Kosovë, me aeroplan që shpesheni, zakonisht biletet janë shumë shtrajt verës, amo për shkak të virusit pra dhe njerë, u konë ekstrem lirë, më do këtë 100 euro e këm pagu. Ditën e parë pra me 8 gusht e kaluaj me familje, me dhën gusht, pra të nesrit, qa këm bo me dhën gusht? A po, dëll, qa këm bo me dhën gusht? Ufe jame. Këtu më një më pa mu të lumë tërti që të pare të panit. Edhe pak ma vën gratë të kënu me defa, që që kem tradit e që që kem zakon aman aman. Me 10 gusht, nuk pas një video, mas kam najt me familjen në ndokët, me 11 gusht, këtu e kam pru blerinën të shpija, edhe dola pak me valzu me ta. Me atë stilin që vetë mënë edhe vedati stup ca mujna me praktiku. Me 12 gusht, na ka ndodhë diçka interesant me djalin e Axhës. U kanë të vëzit me një zonë të limitune në 60 km/h, edhe na kaloj një polic si mu kanë të bon gara në Formula 1. Ja nisa me filmu, jeni të pa, u kanë të shku mas pak të 90 km/h në atë zonën të limitune në 60. 60 Edhe këshërën e çfarë të i kalimit të rrezikshëm ka bo. Këshëra që shkallën polici, nuk është normal. Jo, një tjetër e rrezikshëm u konë, kjo. Këshëra. Ku? Vit plot. Vit plot, Allah. Nejse, mas ditë të shku me blerinën në Prishtinë, i kemi bon do foto do video në katedrale. Me një vlog të luti shaqirit e kom pa që mënesh me vizitu edhe më ka pëlqy, shto që mas i kem Prishtinë e shfrydzova rastin edhe e bona ketë super foto, ku do këna pak si gjëna, pak si bukurësh, edhe pak si misterioz. Me 13 gusht, me 13 gusht e pas në marrë dënimin e parë, sigur të kam hinë gjëna me atë policin që e kam filmu, që shpesheni jam dënu se vëzëqa me drita të fikura, jam konë të shku në Ferizaj, e në Soarek më nali policia, mdo këtë që dënimi ish 40 euro, nese e pakun mrena 2 jave 20, e mrena dite vetëm 10 euro. Amo një euro pinal ke ajo posta as di shka ish, kështu që i paguita 11 euro si mrejna në Ferizaj. Tani kemi shku me një tjetër vend që ka super pamje, është restoranti Bellevue Njezerc. Edhe që shveshini, ala jëm kanë të mendu për atë dënimin, mas dite kemi shku të një djallë që më përkra shumë, quhet Olti Kastrati, ma bo një dhërat këtë topin që shveshini, e kam këtu amo në aeroport ma kanë shfry, për shkak se ish rrezik, amo s'ka problem me fry prap kur ta gjejni fësht, faleminderit shumë edhe një herë Oltit. Tani mdokët e kena vizitu po pra Rauvecin. Edhe zatri që normal vendlindja, edhe në fund mas i kem andej shkum të ura shajt për me hong dark.
I morëm do 500 vezhel, po më ishe edhe kryt me jahong, më ka pëlqy shumë. E ka shke për 13 gusht, ani me 14-15 nuk pas kum san, me 16 gusht. E pas në një video. Këto jena kon pej, të parku i aventurave. Këtë vend e kam pa me një vlog të Graniti, ose Ship Gaming. Më ka pëlqy shumë, amo tash e kishin bo alava mirë, sa jo video e Graniti tash pak e vjetër, i ka bon tash 2 a 3 vjet nuk e di. Tash e kishin regullu alava mirë. Nej, se këshër në reagimin tonë atë farë hulajën. E po që mu, as synis mu ka trem, për ndryshe pa më janë atë vend është fenomenale si prej hulajës, si prej restorantit, kështu që janë një vend që do të me vizitu pa tjetër nëse ka lëni kapeja në jerë. Me 17 gusht, me 17 gusht prap fejes, si jam fejuën, po djali agjës, nderimi, për ata që kanë pat vlogin që kanë bon në Kosovë para një viti, e keni pat duelin kundër nderimit në vitin 1997. Qyshe po atë jam konë maj zoti janë, edhe alon ditë sodit, masi u fejova para ti. E këtu më një më patu e kallë prap në janë qyshe kam zakën. Nej se vazhdojmë, me 18 gusht, kjo kam dita e fundit, masi me 19 kam pas më këtu në Zvicër, e për ditën e fundit, shku me Vlerinën me vëzita si motora me 4 rota. Kjo vendi është afër aeroportit, në Slatin pra, për ata që janë të interesum. Po vi keni person me neve, që me na tregu atë vendin se ishtë një bjeshk aty afër, si që pa të emnin Golesh shumë duket, që ashtu di qysh. Edhe ai personi pra na tregoj se ka me shku ka e në vendet ma të bukër e qështë. Me një vend ishtë si një farë liçeni i vogël, edhe aty i bënëm do foto, jo që njak në Instagram i keni pa. Tani vazhdum për me shku në altë vjeshkës. Prap i bënëm do foto edhe atë, unë me atë stilin kishe s'po këqyri, edhe vazhdum.
Përshëndetje shiva, shpresoj që je mirë. Ç'to do kloni? Shumë nice. Qysh i thash edhe Blerinos, mu ka dok shumë fart, kemi vozit diku 2 orë, ama mu ka dok si 2 minuta. Spari ish knatësi me vozit motorin, plus tani ato super pamjot. Ma shkurt knatësi, ja vlen me shku. Pushimi m'ka pëlqy shumë, se një pak palidhje u konë që pishinat ishin mshel. Një ditë e kishin qel njën Prizren edhe kishin një sija speciale e kishin nxerr krejt jashtë. Po prap qysh tash m'ka pëlqy shumë kjo pushim. Tash jam karantin këtë nxitër që 30, do të edhe 7 tjera mi von. Shumë jam të mërzit, po prap ja ka vlejt. Nejse s'pëzgjati ma shumë. Nëse kjo video ju ka pëlqy, mos harroni like, faleminderit shumë që keni shiku dhe mirë mbejqe.